klubi karates ka sriotin nga Ferizaj, po vazhdon të korë suksese kudo që po merë pies. Këtë tregojnë edhe medaljet e shpeshta, që evitojnë garuesit e këti klubi, në përbalje me garues të vendeve të ndryshme të botës. Vetëm në garën e fundit, shpresat 2019, i cili u mbajt dje në Therand, karateistët e Kastriotit, fituan plot 22 medalje. Përkundër që lanë mjaft gjurmë në garën e djeshme, duke fituar 4 medalje të arit, 6 të argjenta dhe 12 të bronzta. Trajneri i këti klubi Gani Mahalla thot se kanë mundur të fitojnë edhe më shumë. Është garë zyrtare dhe vjen në njerë pas kampionatit. Ne kemi qenë bi 20 garus dhe të gjithë garus e kanë donë maksimumin e vetë. Ne jemi të knaqen të ku bazu në medale në vende suksesi që është arrit. Mirë ka mujt me qenë rezultate shumë e mirë dhe po prap se prap garat bashdojnë, ka dhe garat tjera, po dhe kërë rezultat është i mirë. Sukseset e Kastriotit nuk kanë të ndalur, pasi që garuesit nga ky klub arritën të renditën të parët edhe në një turne ndërkombëtar që u zhvillua para disa ditëve në Ulqin. Një javë më parë në turneun ndërkombëtar, ku kanë qenë mbi 950 garus në Ulqin, kanë marrë pjesë 7 shtete, ne kemi marrë pjesë me një numër të garuzë pak më të sigurt, me 4 garus. Kemi arrit mi morë 3 vendet para edhe një vend të tretë. Dhe më në Alma Loku është kampione në kata, Denisa Shavoni prap është fitu se 2 medaljeve të arit, 2 medaljeve dhe Rizama Ola vendin e tretë. Është sukses shumë i mirë, dhe me thonë garuf të thonë, po e dëshmojnë vetën, kanë pasë kundështare edhe të malit zi, edhe të Serbijës, edhe të Bosnë, Shqipëria, Malezi, Macedonia, dhe të suksesin është ato që dojnë mu avancu, ne vojbojmë edhe të njësta teste, për shumë dhe përgara në tërkomtore dhe suksesin së po mungën. Kras sukseseve nuk mungojnë as sfidat brenda klubit, e sidomos në aspektin financiar. Mahalla kërkon që institucionet të mbështesin këta të rinjë, të cilët nuk po e përfaqësojnë vetëm klubin, por edhe vetë shtetin e Kosovës. Po ashtu për kraje dhëtë me pasë edhe paka pi donatorve, edhe ne i kisha aftu të gjitha ta që kanë mundësi ose nivel klubit, po ka mundësi për shumëll me qenë donatorve edhe i një individit. Dhe me për kraje për shumëll të kanë që ka rezultat, se janë disto garus për shumën gjendjet mjerushme. Në i kemi të leru, ju kemi avancu, të i falendru kretarit Adel Maola, i cili për na financën, mirë po shpenzimi ka shumë. Gjatë sezonit pranveror dhe veror, janë në planë edhe disa gara ndërkombëtare, në të cilat klubi karates Kastrioti nga Ferizaj, synon të merë pozicionet e para.